në detin mes Shqipërisë dhe Italisë. Kureshtar të di i besoni. Po më përcënon, përcënon kryetarin e kuvendit. Përcënon kryetarin e kuvendit. Të të vizor, të të vizor. Turp kesh, turp kesh. Kjo është dramatike për ju. Jeve burë malsorti, turp kesh. Turp kesh, i e përjashtuar nga seanta. Jeni shumë komik. Të të vizor nga vetja. Jeni shumë komik me tekstin dramatik që recitoni.